O Gjest, o Gjest, o yll, o dritë, o njësh, o bijësh, sa të durosh më shumë? Je i papamë, rob, je i papamë. Si i fole mamit e babit direkt, në i the familjes jam mirë. Ose di e Gjest, po e pe najherë këtë video, du të dish se atë më shkrujt vllajim. Du të dish se jam me ty, plako, për që gja jam me ty. Okej, hapë dere, nuk ka lidhje. Jena të tanë të rritur, mjaftueshëm për me kuptu sa loj nervash. Nuk jam me u prek askush pa prek. Nuk jam. Ene mënyra se si mori hov me tanë forcën, do thënë nuk ishte goditje me të ofendu, ishte goditje me të dhem, me të gjujt. Po e kam synin, sot e kam bë operacion, sa herë loton më dhem shumë, kam pas 4-5 raste sot që ashtu ka qenë puna edhe kam lotu edhe më ka dhem shumë, ene për ty lotova, shpirti im, ta prift Zoti marrë mirë, as nuk dua si gja nga karriera jote, as nuk do bëj bashkëpunim me ty asnjëherë për çka ka ndodhur, as si gja, veç du të jesh mirë, ene du ta dish që shtu nga distanca se të kam shumë gjan, ene nuk e meritoshe çat gja. Jo, çat gja se meritoshe, Gjestini, jo zemër, jo. Çat gja jo. Çat gja se meritoshe. Okej, shahna, okej, më prek ke huna të shtyj, gabim kam bërë si të kam shtyt, shumë gabim kam bërë, po çat gja si ndodhi sot me të hape me të godit se meritoshe çat gja. Jo. Jo, unë jo ashtu, unë bani jo ashtu asnjëherë, kur, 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 asnjëherë. Përqafoj shumë gjithë respektin e dashurinë time për familjen tonë, për babën e për mamin tanë, e solidaritetin tim. Më dhimbse, Gjest, rob shtëpia, më dhimbse. Më dhimbse edhe për mënyrën se si të goditje nëse nuk e meritoshe. Je tipi ti si ti ngacmon, o vlla, ti je tipi si ngacmon, pa tjetër gjë njëna, tjetër gjë tjetër. S'ka bigu, s'ka loja. Me provoku nervat e tana s'ki gjë. Bro, I'm sorry about that, bro. I'm so sorry about that. Kur do të shikosh këtë video, veç du ta dish, po ta rithëm në herë, nuk dua si gjë nga karriera jote, sa rrin të më thënë, ba bashkëpunim me Gjestin, jo, s'bëj bashkëpunim me Gjestin. Gjesti ka rrugën e vetëm, kam rrugën time, se e di se do dalin 50.000 veta, do thojnë e bani për interes. E di se njëna tjetra s'ka, nuk kena asi punë me bo bashkëpunime, veç du shumë, uroj ti jesh mirë. Uroj ti jesh shumë mirë. Uroj ti jesh shumë mirë, në të lumë, si gjaja parë si bane. Ke dhoma e rrëfimit, si i thoj.